Në këtë numër që sapo pam, kemi të bëjmë me një fenomen shoqëror, me një fenomen shoqëror që do ta quaja kështu një depresion bipolar. Jetëm një shoqëri ku shumica individëve, për shikut dhe neve, duan të kënaqin egon dhe fantazinë tonë në kërkim gjërave të tjera. Mesazhi i këtij numrit është një mesazh ku çdo kush prej nesh duhet të ndihmoj vetveten tonë për të kuptuar të vërtetën dhe që nëpërmjet kësaj vërtete neve të arrijmë prapë të kuptojmë që mos të gjenerojmë në kërkim të gjërave të tjera, por të, në kërkim të dashurisë universale. Sa pikë jep ti numri? 10. 10 pikë. Falënderit. Si do ta vlerësoje koreografin dhe interpretimin? Okej, okay, meqense s'kemi kohë, po them një bravo për të dy. Dhe sigurisht dhe nga unë kemi 10. Robert, sa pikë? Jo, unë do t'i rikthem çik prap identitetit tim. Domthonë dua t'i analizoj dy personazhet aty, ishte një performancë e paparë në fakt, por dua të vi tek Renato. Që të bësh guxhinjer i mirë ose artist i mirë ose diçka me identitet, që të lësh histori, duhet patjetër të burojnë gjërat, të burojnë dhe burimi është aty ku ti lind, aty ku ti i ke këmbën në tokë. Pra, nuk bëhet histori kur ti përshtatesh si kameleon aty ku je. Dhe të vike Laura, ti Laura ishe e mrekullueshme, ti meriton fitoren sot. Tet. Faleminderit edhe Albit që na ofron mundësinë që të interpretojmë numrat të tillë. Kemi 9.3 pikë mesatare më të lartë të mbrëmjes. Ju takoni ju ofroni mbreti, do të shohim si do të shkojmë deri në fund kryet, votoni për njëri tjetrin, Laura dhe Renato. Lëskenën. Laura dhe Renato do të trokitin dhe do shohim bashkë tani pikët se si është vlerësuar deri tani kastyn. Laura dhe Renato kryesojnë me 9.3 pikë, Fjolla dhe Zumi me 8.3 rendite të dytët, Greta dhe Nardi me 7.3 të ndjekur nga Anita dhe Besti me 7, Bora dhe Albani me 7 dhe Jessi dhe Viki me 6.6. Do të votojmë për vendin e dytë midis Fjollës dhe Zumit dhe Gretës dhe Nardit, të cilët vinë këtu tani. Do të votojnë kolegët e tyre përveç atij që ndodhet në fronin e mbretit. E janë ju lutem këtu?